Jemi rikthyer tash në pjesën e dytë, alarm të dashur miq, më qenë me çuesh që ndanëshin tash direkt në ATV e bashkë me Altinën e kena jetën e cila sot tash për momentin më njëherë live, kështu. Është pozicionuar te vendi. Ha jetë. Hajde, po vazhdoj edhe një herë me temperaturat që do të mbizotrojnë gjatë ditës së sotme dhe të nesërme në vendin tonë, për krejt ata shikuesit tashmë veç janë zgju, edhe dojnë me ditë se çfarë temperatura kemi me pas sot. Temperaturën minimale për ditën e sotme do e mbaj Gjilani me 0 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për ditën e sotme do e mbajnë Mitrovica dhe Gjakova me 11 gradë Celsius. Gjatë ditës së sotme do të kemi shi në pothuajse të gjitha qytetet. Po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme. Dhe po e shohim se si janë temperaturat. Nesër kemi temperatura edhe më të ulta në minus gradë Celsius, siç është Gjilani që do mbaj temperaturën minus 2 gradë Celsius minimalen. Gjithashtu edhe Prishtinën dhe Ferizajin e kemi me minus 1 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për ditën e nesërme do e mbaj Gjakova me 13 gradë Celsius. Dhe gjatë ditës së nesërme parashihet të kemi kthjellime dhe mot me diell në të gjitha qytetet. Po vazhdojmë tani në Shqipëri dhe po e shohim se si kemi temperaturat atje. Edhe gjatë ditës së sotme në Shqipëri, një ditë e vranët dhe me shi në pothuajse të gjitha qytetet, temperaturën minimale për ditën e sotme e mban Kuksi me 2 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për ditën e sotme e mban Lezhë dhe Durrësi me 16 gradë Celsius. E tani po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku nesër parashihet edhe në Shqipëri të ketë një mot me diell dhe me kthjellime në të gjitha zonat. Temperaturën minimale do e mbaj Korça me 0 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për ditën e nesërme do e mbajnë Fieri dhe Vlora me 18 gradë Celsius. E tani po vazhdojmë në Maqedoninë e Veriut dhe po e shohim se si kemi temperaturat, pak a shumë një situatë ngjashme si në vendin tonë. Në disa zona ka shi, por në disa zona tjera vetëm vranësira. Temperaturën minimale për ditën e sotme e mbajnë Tetova dhe Gostivari me 1 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për ditën e sotme e mbajnë Shkupi me 12 gradë Celsius. E po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku pak a shumë do të jetë një situatë e ngjashme, mirë po edhe nesër temperaturat në Maqedoninë e Veriut do të jenë në minus gradë Celsius, siç është Tetova dhe Struga që do mbajnë temperaturat minimale me minus 1 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për nesër do e mbajë Shkupi me 14 gradë Celsius, edhe nesër pritet të ketë një mot me diell në Maqedoninë e Veriut. E tani po kalojmë në Evropë, ku atje një pjesë e Evropës ende vazhdon të jetë me më të paqëndrueshëm, duke pasur temperatura në minus gradë Celsius, siç është Oslo, e cila për ditën e sotme mban temperaturën minimale me minus 4 gradë Celsius, gjithashtu e kemi edhe Moskën me minus 1 gradë Celsius, kurse temperaturën maksimale për ditën e sotme e mban Madridi me 23 gradë Celsius. E po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku edhe nesër parashihet të ketë një mot me temperatura në minus gradë Celsius në Moskë, që do të mbajë temperaturën minimale me minus 4 gradë Celsius, kurse temperaturën maksimale për ditën e nesërme do e mbajë përsëri Madridi me 22 gradë Celsius. Kaq sa i përket parashikimit të motit për sot dhe nesër. Faleminderit Jeta. Jeta. Faleminderit.